Ka disa filma, më duket mua që mesazhet i ka pas ideologjike të forta. Apo jo. Jemi plotësisht dakord. Nuk të kundërshoj. Bile janë disa filma që edhe pa patur mesazhe të forta, duke patur paftësi brenda, sepse që të jemi të sinqertë, nuk ishte një kapacitet artistik vend ynë për xhiruar 15 filma artistik në vit. Është një mesatar të cilët nuk e ka sot as Austria, as Çekia, nuk është më duket as Hungaria vendet. Sigurisht qëllimi i këtij mshimi për të xhiruar mbi kapacitetin, mbi mundësitë, kanë qenë krejtësisht argumente ideologjike për të shkëputur, sepse dihesh për ta shkëputur, për ta izoluar vendin tonë nga gjithçka interesante e artit huaj dhe për të pasur një prodhim të një arti të realizmit socialist, por në këtë aspekt kishte deformime, siç pat edhe deformime dhe komunizmi dhe socializmi tek ne, dhe shpeshherë filmat të cilat ishin paftësi, që kishin brenda dhe paftësinë e krijuesve, sepse jo të gjithë ishin të aftë për të krijuar. Natyrisht ato të krijojnë të ndjeshi që ju keni dhe nështë do të jetë mira, po masa vetë edhe koha do t'i seleksionojnë.